Ne kryon dhe një pub, një lokal në atë kohë të tre, që tre musketierë dhe më thonë, dhe e ka qenë, si thuash, një nga hapet ton të panjohurisë, sepse nuk bëm dhe një fundin biznesi panjohur. Sepse ishe pikërisht ishin vitet se përmendën 97 e tjera tjera që krijuan grupet tona u shpërbën, si thuash, dhe ne si thuash ishim të një natyre. Natyrat tona janë të ndryshme si persona, kurse natyra e muzikës është e përbashkët. Secili nga ne ka ato të vetat. Po jemi të një natyre muzike dhe kjo na ka bashkuar. Kemi qenë me Sandrin në Egjipt, dhe kishte bën një material, dhe tha pse se këndojmë të këngë, shkojmë në Tiranë, ta marrim me tonin dhe dolmi në festival, ka qenë të pranoj si e këngë. Edhe i vum një emër kështu, si thosh, tre muskutierët, pa në ide që ne do vazhdonim bashkë, thjesht u bë një këngë. Se më qenë mas asaj kohë, fillum të rinim më shumë bashkë, na lindi kjo ide për të kriju një ambient, një klub ku ndrijeshin gjithë artistët, edhe që atë kohë në mbeti emri, duke ndejt vazhdimit me njëri tjetrin, u kriju ai grupi, u kriju misia, u kriju shumë gjëra bashkë, kooperime me njëri tjetrin, dhe kriju edhe këtë ambient, këtë klub. Nuk zjati shumë për 2 vite, sepse në grinë në vodhën, në kamarjerët, në banakjerët.